Thuaj e fort me të parën. Ktheva dhëmbët i qifsha motrën. Shikoje deri në fund. Po. Ule dhe pak kamerën, ule dhe pak Ka kamerën. mirë, ka mirë. Po s'kam çaj be, nuk e shkon dje. E ke mirë, Dje. e ke mirë, e ke mirë, vazhdo. Vllai çitës era çmendet. Vazhdo vlla. Thuaj e fort me të parën. Ktheva dhëmbët i qifsha motrën. Të qifsha ata motrën dhe qa bërë në apur dhe ma dhëmbët, qifsha motrën. A, të qifsha motrën! O ta qifsha rot ka i lalët. O ku me dhe goja, po rroqkë. Qa u punë kërës? Qa ndodhë? Qa ndodhë? Kuptova për pak. Jo, e në rregull e fiksje. E, alla se kjo s'duket. S'duket jo, nuk duket. Dale, prit, ore, ja Prit se nuk duket, rregulloje. Ore, dale, ja ku janë dy vezat, nuk e shkon ti? Po, po e pra, he, rregulloje thashun. Dy vezë, ore, duke në vosh, ata, që shana Qa për i dy kotë. për jerë si? Ule edhe pak, ule edhe pak. Ore, dale, ore, do ke kamerën shumë për të prapti, Ah, prit. okej, okej, Si okej. që në rregull. kisha, prit, unë o momento. Hmm. Ti doli ande, ata qifsha grua me gjithë kamerën. O, da këte këshu, ore, atë, prit. Da E këte marrë ato shumë. tre kamet e rumullakta, prit, E, prit. aty, fiks. Ha, Ha, duke më du, ja. po, fiks. Po, vere aty. Ashtu që të pidh motrën. Edhe jepi fort, po mbaje gojën mbyllur. Ja, Ore, po prit, Oktavis, po skushi ato vezë, pse i hedh, skushi vlla, haj. Pa kjo lala traktoristi, dëgë, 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 e, në alira atje. Alira unë jam përmes në azasu, ka që që si flet loj. Dhe nërë dy, giti pa për e dy si flet loj. Vinë nërë treshi si flet loj. Vinë doreza si flet loj. Në fund kur maron loja, na për na i I flet blok. lojës. Bjeri, fort, me të parën ta thysh. U të shqipshë. Ja, Te e theve me hile këta, mësove. E theu me stil këta më rëp Ora, shtëpia, da, e the me kota. stil. Rapshim këtë ka bë thyme spektakolare. Këte e theu me stil, ja gjeti kohën. Tank direkt me stil. si? Do të vi për kafe, thot. Për kafe po, për kafe i presim njerëzit apo. Për kafe, për kafe, për kafe thot, për kafe, ja shife. Uron mirë normale. Për kafe thot, për kafe. 50 herë me elastik është pak, o vlla. 50 Ja, herë shife. shumë pak me elastik, o. Për dhe shtëpia i kam vajtë Shumë unë. herë pak, o vlla. Ja shife Klevis. Është shumë herë pak. Nuk të gënjej. Shtëpia i kam vajtë unë. A se e morën vesh e Fabiola. Ashtu e pranoj. Tani. po, Dead love. Ashtu e pranoj. Po, zoti Çela, do e bëjmë vllai dënimin ti marrësh herë atleteve. 3 minuta. Ashtu por, edhe e respektoj edhe. kështu. Kozak për kafe. Ja shif sharëp ti TikToku, si s'na pranon 5 veta ta fuqim dhe Kozaku. Jo, ore, jo, o vlla, dënimi me elastik vetëm ta bëj 200 herë me elastik. Po në Itali rrin mirë kaloshi po. Në Rovereto të Italisë. Çela zgjidh o me elastik o me atlete vllai. Po, më mirë me atlete them unë, se se ke bërë ndonjëherë, dënimi Ti bukur. me elastisht se kuptova. Ose me elastik 200 herë, ose ti marrësh herë atletes 3 minuta. Ore se do flëm. A Maria, po na idhje. Na merr lojën, Flori. S'kam fituar një lojë. Çfarë ti bëj Nazari? Nazari s'flet fare. Po lere ta marrim dhe Nazarin pastaj. Jo, jo, se të rrëthej. Me elastik da bëj, me elastik. Hape. 200 herë me elastik. Edhe sa është kollitja? 200 euro, po do t'i biesh fort. Sa herë ti bie 200? Po, me elastik 1 euro goditja. Okej, hapelo. Mu ke balli, ha? Ke edhe nga 20 tjerë shok të tu që Je i me ke. mua, aty. nuk Pse të s'ke shku? ngacmon njeri fare, do të dalësh me mua. Pse s'ke shku ti? Unë nuk Tek e shkova tek se s'kam bashkë, letrat, vëlla. Se unë për shpirt do kisha shku ke burgu, do kisha shku edhe ke hallet e tjera. Apelo. S'm ka thirrë kush më vllai, prandaj nuk kam shku. O, pse e ke me të thirrë me ti? Po jo më burrë Po, vllai, me është shku me një koncert shok, ajo, se qa vetëm me me thirrë? shku. Është koncert ajo shumë, çfarë më thirr? Po bra, po Se ishin çfarë po sold out, martohet, po vllai. po bët Ishin dasmë. sold out. Ishin sold out më Nazar. A qa sold out me lekët. Më rëp shtëpie, pa ishte për qef vetë më vllai. Daria. Më të shkosh e pra për qef. Ti duhet të ishe kozak, si do që ti të ishe muhabeti, ti duhet të ishe atje. Tregosh e vetën tate. Ta kam thonë një herë, po Po ti nuk pse, zë më mend vllai? nuk mush. Ol, se unë kam çunat spitali, Po, ja, po, zoti, parë. Ala e kam çunin spital sot e kësaj dite. Po çuna ti rrit zote. Më rëp shtëpie. Tani, unë sa erdha nga spitali, s'ka një gjysore erdha. E varet si janë situatat e çuna nuk duhet gjykuar njeri për asnjë lloj gjëje.